në pushime rohen ka kuotën e ti, që do të thotë, kuota e ti është minimaliste, 1000 lekësh duhet të harxhoj, të vjetër, të vjetër, ok. Po, të vjetër, e di ai. Sigurisht që kur ulemi në drek nuk është kjo, po kur themi për t'u arktuar, sepse do arktimin çdo ditë të shkoj në një lodër tjetër dhe unë i vë një kuotë që ai e respekton. Me dhimbje pa dhimbje, ai e respekton. Me shumë dhimbje më duket. Sigurisht, por më pëlqen sepse ai ka kuptuar se çdo të thotë dhe madje kur ka për të kthyer kusurin dhe kthen dhe 200 lekshin dhe 100 lekshin dhe mua më vjen mirë për këtë. Sigurisht që ka dhe momente ku halla e tij ja plotson, sepse hallën e kemi shumë liberale dhe do t'ja plotsoj të gjitha në familjen. Po ja problemi, halla dhe teza të aprishin. Por, kur halla jep në një lek, ai e mundohet ta kurse, por është gati ta aprishi direkt për të përfituar nga ajo gjëja që nuk i është dhënë më përpara.